Ullhecja alternativës për ndryshim, Komune Bujanoci duke ju përgjigjur akuzave të kretarit për vëdës Shqeip Kamberi se APN po dirigjohen nga qarqe o shqiptare, i kanë thënë për Shqevakomit se APN është e pozicionua në anën e duër të historisë shqiptarve dhe Kamberit do t'i kisha thënë që s'ka nevojt merët me neve, por me punë dhe obligime që kanë da i qytetarve ka thënë Arbër Pajaziti. Udhëheci i alternativës për ndryshim në komunën e Bujanocit duke ju përgjigjur akuzave të kryetarit të partis për veprem demokratik Shejp Kamberit se alternativa për ndryshim po dirigjohet nga qarë që jo shqiptare i ka thëmë për Sheva Komit se alternativa për ndryshim është pozicionua në anën e duhur të historisë së shqiptarve dhe kamberit do i kisha thënë që s'ka nevoj që të meret me neve, por me punët dhe obligimet që kanë nda i qytetarve, ka thënë Arber Pajaziti. A i gjithashtu është shprehur se është më mirë që kamberit të meret me pastrimin e qytetit dhe organizimin e tenderave. Si pas të parit alternativës për ndryshim në Bujanoc, luft në zisin ata që në komunikatat e tyre përmendin nështë vlavrasjen, ata që në komunikatat e tyre përmendin gjakderdjen dhe ata të cilët në komunikatat e tyre përmendin luftën e këto mund të shini nëse ledzoni komunikatat e partis për veprim demokratik. Nuk mund të në akuzoj neve për dirigjim nga qarqet jo shqiptare, nga në tjetër e kaluare kësaj partije të regon që arse që ka bërë dhe kush dirigjohet nga qarqet jo shqiptare. Uretja dhe përqarja tila është arritur me subjekteve politike shqiptare është të mbjellur në tërvite nga partia përveprem demokratik, gjithësisht nga Rizalimi, për të cilën shumë persona kanë menduar se me ndryshimin do të vje një fruimeri, por për fat të keq, ka ardhur një frym edhe më ekstreme në Partin për Veprim Demokratik, ka thënë Arber Pajazite.